përshmërit kanë qenë në fakt që edhe Serbia të ketë sankcione pas ngjarjes së 24 shtatorit. Si e komentoni këtë mos ndeshkim dhe a ishte Kosovaja që nuk arriti të bindë ndërkombëtarët se Serbia ishte mbrapa këtij suni? Jo, në mendoj që Bashkimi Evropian i ka dhe analizat e veta, të cilat dali me të njëjtën konkluza si Kosova, për atë se kush e ka inskenuar rastin në Banska, fatikisht nuk ka dilema se kush e ka inskenuar, mirë po i dilema vetëm ka qenë se deri në çmas personi i quajtur Aleksandar Vučić ka qenë në kontroll të gjitha zhvillimeve. Tani edhe bëja është të bindur, besoj që të gjitha urdhrat dhe koordinimi ka ardhur nga vetë presidenti Vučić. Edhe unë besoj që nga muaj janar do të kemi më shumë qartësi edhe në përgjigjet që Brukseli i dërgon Serbisë. Tani mes listës së problemeve që Vučići ka shkaktuar edhe Serbisë edhe rajonit, po rritën edhe me vjedhjen masive të votave në zgjedhjet nacionale në Serbi dhe në ato për qytetin e Beogradit. Kështu që unë pres me të drejtë një reagim shumë serios të bashkisë ndërkombëtare kashi qeverisë së Vučićit. Si është sot aktualisht situata sigurisë në veri? Janë atje qytetarët më të sigurt sot se para 24 shtatorit? Qytetarët janë më të sigurt për arsye se edhe prezenca e policisë së Kosovës është shumë më serioze, por edhe kemi patrullime shumë të shpejta, shpeshta të kombinuara mes KFOR-it dhe policisë sonë, po ashtu kemi të rritje edhe të prezencës së KFOR-it në veri. Por për aq kohë sa Milan Radojčić dhe kriminalet e tjerë të tij janë të lirë në Serbi dhe mbështeten me logjistikë ushtarake, mendoj që rreziku për sigurinë është evident dhe ne duhet jemi suqet. Institucionet e sigurisë do thotë edhe ju jeni inkluj detyrues që të mos lejohet të përsëritet një 24 shtatori i dytë. Ne jemi shumë atë kujdesim se më parë, kemi bërë shumë kontrole të cilat kanë rezultuar në konfiskim të armatimeve të shumëta, dhe të njëjtën kohë përmes patrullimeve të rregullt të policisë dhe KFOR-it, po vështirësohet sjellja e armatimit të ri në Kosovë, po prapo them, për aq kohë sa Serbia le të lirë Radojčićin, në fakt edhe në njëjtën kohë dërgojnë letra në Bashkimin Evropian ku thotë se nuk e njeh integritetin territorial të Kosovës, ajo dërgon sinjale se ka plane të cilat shkojnë për te Banskës.